Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Totem. Sot kemi vendosur të flasim për teatrin, për këtë art të mrekullueshëm që zhvillohet në skenë dhe personazhi ynë i ftuar është një emër mjaft prominent i skenës shqiptare. Jemi sot me Rovena Lulen. Rovena, shumë faleminderit që u bërë pjesë e Totem. Në fakt së fundit i ke vendosur një shfaqje në skenë, Galaksin, për cilën do flasim pak më vonë. Pikë së pari, në këto kora disi të vështira, virusesh të papritura, ngjarjes që po pushtojnë botën, është për ty teatri vetëmi vend ku mund gjesh, po themi edhe katarsisi, ose gjesh veten në këto kohë? Teatri ka gjithmonë, është gjithmonë i vetëmi vend, jo vetëm tani në këto kohë, po gjithmonë ka qenë i vetëmi vend ku ti gjen katarsis. Dhe them që gjithë njerëzit duhet vinë në teatr, sepse teatri i bën që të ndihen më mirë. Si është raport yt me përqëmërit që ke nga një shfaqje që vendosë në skenë? Tani, gjithmonë, kur ti fillon një punë, do që puna jote në fund fare të ketë sukses, njerëzit vinë të shohen, shfaqja të shkojë mirë, por jo gjithmonë shkon kështu, do më thënë, gjithmonë rrugës mund të ketë probleme, ka shfaqje që ndoshtë edhe së përfundojnë kur, do më thënë, nuk arrin të realizohen kur. Por, unë jam gjithmonë realiste dhe pak skeptike kur e filloj veprën, nuk duat përfshihem nga emocione shumë të mëdha, duat i menaxhoj emocionet që puna gjatë rrugës tjetë të shkoj mirë dhe të arrim në një finale të mirë. Një finale grandiose. Kur bëhet fjala për vepra nga autor të huaj, aq më tepër ne folëm pak më parë së bashku, lidhur me ato vepra që janë guximshme, që hynë në zhanërin e dramës ose edhe në zhanërit e tjerë që mbasë në Shqipëri nuk i kemi mjaft të cekura. Ti ke frikë nga publiku dhe nga ta me cilë ti punon kur vendos marrësh përsi për një projekt të tjilë, si për që është Galaksia që është shumë masiv? Shfaqja Galaksia skena nga një ekzekutim në fakt e autorit Howard Barker, një autor britanik, ishte një risk me thënë të drejten, me thënë është një vepër e madhe, vepër me shumë aktor, vepër me mesajet forta, është dram, me thënë autorin e quajnë edhe si Shakespeare-in modern, vepra është, le të themi, një Hamlet në versionin femër. Shu që gjithmonë këto vepra, aq më tepër në kohët ku ne jetojmë sot, janë pak të vështira për të përthithur nga publiku, dhe ndoshta publiku kërkon një gjë më të thjeshtë, më të lehtë për të perceptuar, edhe për të ardhur në teatr dhe për të gëzuar. Dhe gjithmonë ti ke një lloj paragjykimi dhe një lloj frike, por nëse do të shkosh me këtë frikë, bie pastaj që të biesh në skepticizëm edhe të zgjedhësh vepra për hir të diçkaje. Unë nuk dua dhe nuk e kam bërë ndonjëherë, domethënë nuk kam zgjedhur ta bëj këtë. Kështu që zgjedhja e Galaksias ishte absolutisht e menjëhershme. Unë kur e lexova veprën u dashurova me veprën që në leximin e parë. Kështu që e vendosa absolutisht që dua ta punoj edhe ta vë. Dhe rezultoi e suksesshme. Publiku ne në fakt ashtu si çdo dhe Barker i vetë, duhet të fillojmë dhe ta mësojmë publikun me gjëra më të vështira, jo të thjeshta për të perceptuar. Do të thënë duhet ta konsiderojmë publikun që është një publik inteligjent, është një publik i mençur, nuk është pra një publik. Pra ti beson te kjo tezë? Unë besoj absolutisht. Edukimit të shijes. Absolutisht po. Absolutisht është në dorën tonë në fakt që duhet me eduku në këtë formë. Një pjesë të rëndësishme të edukimit shijes sot e kanë rrjetet sociale, por dhe media, dhe transformimi i medias, që është një qasje e re drejt edhe saj drejt rrjeteve sociale. Por sa më tepër kemi të bëjmë me rrjetet sociale, kemi të bëjmë dhe me sipërfaqësore, në atë që thjesht e dukshme. Teatri në këtë prizëm, si mendon, ku e gjen veten në raport me publikun? Është më prezent në jetën e tij apo është një lloj shërbimi për ata që janë elita e vendit? Nuk besoj se është vetëm për elitën e vendit. Nuk, do me thënë, nga jo çfarë kam parë në gjithë këto vite ku unë punoj teatr, punoj në Akademinë e Arteve, kam punuar në teatr, shfaqe, nuk, do me thënë, kush është elita pastaj, hajde ta diskutojmë se çdo me thënë elitë dhe kush është elita e vendit tonë. Teatri është për gjithë. Në fund fare, unë shfaqe në bëj për publikun, për të gjithë publikun, edhe me shfaqjen Galaksia kam kuptuar që publiku kthehet jo vetëm një herë, dy herë, tre herë në teatr për të parë një shfaqje. Një shfaqje një autori që nuk është kaq e thjeshtë për t'u perceptuar. Do të thënë të paktën ne kur e marrim dhe e paragjykojmë publikun, a do vi vepra, a do ketë impakt, a do ngacmoj, a do sjellë njerëz në teatr. Dhe
ka sjell njerëz teatër. Kur la të kostumin e regjisores në shtëpi dhe vesh mbase kostumin e aktores. Si është për ty? Unë nuk i ndaj dot, nuk e di. Do të thënë, nuk ndaj dot as kineman me teatrin, as aktrimin me regjin. Pëlqejn shumë, i bëj me shumë qejf të dy, absolutisht filmi aktrimi në film për mua është dashuri më vete, do të thënë e dua shumë. E bëj me shumë pasion, jam shumë rehat. Edhe gëzohem shumë kur më vjen një skenar në dorë. Nuk di ti ndaj. Jetojnë bashkë ecin me mua të dyja, nuk i ndaj dot. Mbase është një pyetje që ta kam bërë disa herë, por unë gjithsesi do ta cek përsëri. Si ishte për ty të punoje në filmin Maja dhe a do ta kishe xhiruar përsëri? Absolutisht po. Do të thënë ajo është eksperjenca ime e parë në film, ka qenë tani mbas kaq shumë vitesh e kujtoj, ka qenë nuk di, një nga eksperiencat më të bukura që mua më futi në kinema, sepse unë se kisha menduar kurrë se mund të luaja, se mund të isha aktore dhe mund të luaja aq më tepër në një film. Dhe eksperjenca me Plutonin ka qenë e jashtëzakonshme. Ne kemi vazhduar bashkëpunimet me njëri tjetrin edhe në një film tjetër, po Maja është dashuria e parë. Dashuria e parë, por jo e vetmja. Jo e vetmja. Jo e vetmja. Kur punon me aktorët e tu, procesi seleksionimit, sepse jetojmë dhe në një rreth artistik të ngushtë. Gjithkush, një gjithkënd. Edhe në këtë prizëm, si i kryon marrëdhëniet e tua? Kaloni një pjesë disi më teknike. Ke të leta në ndërtimin e marrëdhënieve si personale dhe artistike me ata që bën pjesë e kastit tënd? Atë çfarë thon aktorët, tani nuk po flas unë për veten, po atë çfarë thon aktorët me rovin bie shumë komode të punosh. Thon gjithmonë. Unë përpiqem që të ndërtoj marrëdhënie të lëm jashtë miqësinë dhe brenda asaj tavolinës punës ku ne fillojmë provat, jemi për punë. Dhe jam një regjizore që nuk bërtas, do më thëmë bërtas rallë, nuk e ngre zërin. Se në përgjithësi aktorët nervozohen dhe që ti mbledhin aktorët brenda asaj punës, edhe e ngrejnë zërin shpesh. Unë përpiqem që unë e dua shumë aktorin. Duke qenë edhe aktore, duke punuar aktore vet, them që aktori është shumë komod nëse ka një atmosferë komode. Do të thonë do jep maksimumin atij, gjë që unë bëj me studentët në shkollë. Nuk jam tolerante, por sigurisht gjej rrugën dhe formën për të arritur aty ku dua unë. Pa bërë sherr, pa bërtitur, pa bërë presion. Gjeni metodë konvencionale. Sepse mendoj që sa më komod jetë aktori, atëre do japi më të mirë në vetë. Në raport me studentët, ti pronon prej vitesh, gati një dekadë më the, në lidhur me trajnimin e studentëve të Akademisë së Arteve. Nga vitin në vit një lloj përparimi në radhët atyre që studionë, janë më të prirur për të qenë pjesë akademisë, apo ka një lloj firo ndër vite? Nuk di ta them këta, ka firo apo jo, varet nga vitet, do me thënë varet nga brezat. Ka breza që ke në kurs, unë të ky kurs që kam tani, kam 5 djemë shumë të mirë, cilët përpunojnë bashkë me mua edhe në shfaqe. Do me thënë unë i kam integru edhe në shfaqe në ku përpunojmë teatr. Dhe ata janë të dashuruar marrëzisht mbas teatrit, të bëjmë punën me shumë pasion, janë të talentuar, punojnë me qef, edhe pse ndoshta përsa i përket anës financiare, është një gjë që ata nuk i ndihmon shumë, janë të detyruar të punojnë diku tjetër, të bëjnë një punë tjetër që s'ka lidhje me teatrin, por teatrin nuk e ndajnë. Kështu që them, unë në brezin para këtyre kam pasur studente, femra shumë të mira, Klea Hutën, Alesia Gjemalajn, Paula Kodrën që është duke luajtur edhe tani në shfaqe, tek unë, Algjona Aga, do të thënë kam pasur një grup femra shumë të mira, shumë talentuara, me shumë pasion. Që nuk di ta ndaj, ka qenë më mirë para 10 vjetësh, edhe më keq tani apo e kundërta, është varet nga... është një pyetje që e kam bërë dhe një artiste edhe tjetër të ftuar në emision, si që ishte Ina Gjonqi, aktore. Po themi, baraspeshën gjinore, evidente në Shqipëri, është prezent ajo, apo bën një diferencimi midis dy gjinive, përsa i përket apsirave artistike që ju lijen? Nuk ka barazi, nuk mendoj se ka barazi. Jo, absolutisht. Do më thënë, është e kodë, ne të përpiqemi, duam, të jemi të barabartë, por nuk ka barazi. Pa tjetër që gjinia mashkullore ka prioritet, do më thënë, jo vetëm në artë, në të gjitha fushat.
Unë mendoj që duhet bërë më shumë. Patjetër më shumë, duhet nuk e di do të vi nga ne, duhet luftojmë ne më shumë, duhet jemi ne më shumë luftarake apo edhe institucionet kur bëjnë ndarjet e tyre, por jo, nuk besoj se ka barazim. Nuk e beson. Lidhur me përvojat e tua jashtë vendit, ke menduar ndonjëherë që ti transferosh faqet e tua në formë produksionesh jashtë, gjëra të tilla? Ose më tepër, a janë mundësit për ta bërë këtë? Dëshira është shumë e madhe që shfaqet projektet e mia të marrin pjesë nëpër festivale të ndryshme jashtë, por mundësit janë shumë të vogla. Mm-hmm. Dhe kjo është një çështje financiare më shumë se sa çështje dëshire. Dëshire. Domethënë buxhetet këtu janë shumë të vogla, kështu që të ngresh një trup sa ç'është shfaqja Galaksia për 20 aktorësh me skenografi, me kostume, me gjitha është shpenzim. Kjo që do me thënë nuk në takon më mua, i takon institucionit. Institucionit s'ka mundësi që të... Kur është mundësia, pa tjetër, po... Por kjo ndodhë shumë rralë. Me ndonë se do të vinë një ditë, po themi ora, e krimit kompanive teatrore në Shqipëri? Kompani teatrore ka pasur, edhe ajo që më vjen keqë është sepse kanë qenë shumë, funksiononin shumë mirë, kanë pas një periudhë të artë, Altin Basha me Profesor Gazin kanë pasur kompaninë e tyre. Dhe ishte një kompani që funksiononte shumë, por sigurisht që kaloi një periudhë kohë ajo u mbyll edhe kompanitë teatrore private duhet të funksionojnë patjetër, sepse ato i japin tregut më shumë mundësi dhe publiku dëgjon më shumë dhe ka mundësi që mërkurën të shkojë tek rovi, të dielën të shkojë diku tjetër, të premten të shkojë diku tjetër, ke më shumë alternativa. Do ishte një gjë e mrekullueshme, por prapë si të shkojmë tek buxheti. Për të kaluar pak tek jeta jote jashtë teatrit, si e menaxhon kontot me familjen, me... Janë, po themi, dy gjëra të ndara për ty, apo janë pjesë integrale e përditshmërisë? Në mendjen tënde? Në mendjen time, unë jetoj çdo mëngjes që jam në 6:30 që çoj të bëj gati vajzën time për në shkollë, kështu që e kam të pashmangshme këtë. Ajo është një përditshme, është një rutinë e imja. Sigurisht që i kërkoj shumë ndjes për këto kohë që s'kam qenë pothuajse fare në shtëpi. Domethënë, e shifja vetëm në mëngjes dhe pastaj në mëngjesin tjetër, por përpiqem që ta menaxhoj, përpiqem që ta menaxhoj mirë. Kur ke projekte jashtë gjatë kohës së shkollës, unë vetëm 2 muaj kam muaj të vështirë, le të themi, që janë muajt e sezonit edhe unë punoj nga mëngjesi deri në darkë me studentët në fakultet. Kurse gjatë pjesës tjetër jam shumë e pranishme me të, me vajzën, me tim shoq. Kurse gjatë kohës projekteve është e pa mundur, më dhe unë nuk jam. E kuptaj. Pjesht nuk, edhe kur jam, nuk jam. Të falenderoj shumë. Faleminderit ty. Tani do të kemi një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi në Totem.